se sot punë morën 100 lira veç fëmia ti jam pse mirë lot. Dijem ka paraqet që jam faktikisht jam i gjallë, dija po. Sa la po atë mirë për ju vetrive, se na ploka ti patëm. Po kam me çamë mori lot. Si kemi morën, a di çka kanë ndodhur? Unë kam pas me 12-13 më lajmëru, si më lajmëru, jo më lajmëru me 14-ën. Me 14-ën tani atë musëm kanë dalë, asnjë penzisë më kanë dalë. E muin tjetër më kanë dalë, tash kanë dalë dy penzioni, mi po çaj 100 nash jo. Edhe këta po maltretohen, një shko te grondi më tha një shko këtu, këta thonë një nësë kemi pun, po qeveria pun, se së është punë morë 100 lira, veç të mija të jëmë se mi u lodi. Ta shqe prapën, këta i ka jo shko te grondi, ta atje ta qeveria ta duhet ato 100 lira. Po që shkri me po më të reme, po këtë dhe ju peshini, që ako me fullin, une, por sytjën me po. A kindo një thirje konkrete në këtë rrasë? Thirje, kuna kimi thirë. Jo, më të reme, s'ki kuna mi thirë, kërkuj, që isha Allah po atë mirë, për juve trive. Se na ploka ti patëm. A di çka kom pas problem? Që thash ti, shembull, ka qen mas janar mu i tre. Apo kupton? A si më thon data e tre. Ku shkohet ti ajo para çet? Që duhet me studentin për të marrë pension. Mirë po, ishte një vajzë aty këtu i punu. Sa unë jam praktik, sa çim mos harro se shumë çet sistem. Kur po dali sot këtu, me gjen shumë këta. Do të thon mas djave, djem ka para çet që jam faktikisht se jam i gjallë, di apo. Që, që sa për nga. Që nëzirë shumë i bëtë shtenë, me duhet me për të një. Gabime, janë shumë gabime teknike që i bëjnë, një po vinë në praksë, në praktikë, nuk është problem, po dërës një përzilë ti, vetë shumë nësë që i personë zyrtarë, të i njësërën me dërguat e. Kjo të që po më avërë të tonë, që une dje i jonë para qëmë. Po ku më pliku, ju. Kale në këmi apiku ku gjoha? Se ku morë asë një penzijë. Dijem ka paracit që jem faktikisht që jem i gjallë, dhja ku. Ne ka qitë Albini. Hale si ke marë? Halo si ku marë. Edhe një penzijë kam nëjse 10 uret. A ke kry procedura? Kom, ju. Po, kom kryë, krejta atë në regullë jam. Pa, po, e se di për që ta e morë të ju me vetë. Në di pëse, unë pe i marë i loqët, me qa me masi. Po kam me qa me mori loqët. Që dy benzija si marë heqë. Një djoli ko 4.000, punën 3 kaherë, punën kaherë, ko punë kaherë s'ko. Ka me mori na dy pleqë, që dënë kemë ka me mori. Dha pe i po djevës jam, me i rra këtë, ma dha një letër që të kam. Dhe dënë i këqëne, ma dha një letër që si po mori këqyëti. A i dhash një djetor me dalë? Po, qikja, qikje benzija që e martë që tash, që... Nuk të mërët janë. Që to ma dha ndjesh, ka thanë atje, ata më quen, ata që e asi i këto, më quen, thanë haqë që këtë qikohë, që këto që këmë. Tha këto o kje në regët, thanë asë kemë që a me bua, tje kusë të kanë qitë, dhe asë kënë, anë këllash. E që këto krej që kanë në regët këto. Dhe në diqa me po, ku me shku të asë në? Kom punuar në arsim, dhe ne punëtor të arsimit e kemi pas një pages shtes për vitet e 90-a. Diku deri në qërëshor të vitit kaluar i kemi mua nga 70 euro. Pastaj me ligjin e pagave, ajo ka shku në 100 euro. Në këtë pension e kanë zbrit edhe e kanë kryë për sëri në shkollën e ma parë me ku ka qenë 75 euro. Ma duke të pa kuptim të asë ka pas informat, asë vendimi ka qenë vendim, ligji pagave një atë e ashtu, është marveshja në nëshkruar që saher që hypë po ndryshim i pagës në arsim, duke bëhet edhe jo shtesë, kësa i rodhe e kanë jekë dhe tani ishëm pëtëm këtu, nuk kanë kur farë informatë pëse kanë duke jo. Më honë janë pytje 22.000 punëtorë të arsimit që ju ka zbrit faktikisht për 25% që ajo shtes e viteve të mundurita. As kush nuk e shpjegim pse.